Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin ton Para e Pasuri me mua Fatos Çoçolin. Kësaj radhe kemi zgjedhur të flasim për industrinë, sektorin që punëson më shumë prej nesh. Industrinë numër 1 të vendit për sa i përket edhe eksporteve. Vetë fjalë për industrinë e tekstileve dhe këpucëve që ne me një fjalë të vetme e stigmatizojmë fasonistët. E kemi titulluar sos fasonistët. Pse dhe si erdhi kjo gjendje që kjo industri që punëson shumë prej nesh të jetë në të gjendje shumë të vështirë gati në prag të falimentimit. Për këtë kemi nderin të kemi mes nesh sot kryetarin e shoqatës unike të vetme të kësaj industrie, shoqatës Pro Export Albania, dhe pikërisht zotin Edvin Prençe. Zoti Prençe, përshëndetje, mirë se ardhët në Para e Pasuri. Faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjeta. Duke i thënë regjis që të ndihmoj edhe me grafikun e parë që kemi përgatitur, zoti Prençe, në shkurt 2020 të 700 fabrikat e industrisë suaj punësonin 70.000 punonjës. Ndërkohë, sa punësoni tani pas gjithë këtij rrëmeti ku jemi akoma, pandemisë, dhe pse shumë antar tuaj kanë deklaruar edhe në media se janë në prag të falimentimit. Pra është një sos shumë i fuqishëm. Ja ku kemi edhe shifrat e para të punuara lidhur me aktivitetin tuaj për eksportet. Atëherë, po të marrim historikun e shkurtër të sektorit prodhues të veshjeve të këpucëve, është e vërtet që i kanë qenë mbi 70.000 punonjës të punësuar, por që me fillimin e pandemisë dhe fillimin e krizës ekonomike që përfshiu për shkak të pandemisë, nga sistemi jonë prodhues mund të kenë dalë mesatërisht mbi 20.000 punonjës. Ajo çfarë mund të shtoj është fakti, dhe siç thatë edhe ju, që shumë biznese... Pra më falni, rreth 30%. 30% të forcës së punës nuk e keni më, ose kanë dalë për një periudhë. Kanë dalë jashtë sistemit të punës, dhe ajo çfarë ne mund të shtojmë është që pikërisht këto ditë dhe në ditët në javët në vazhdim do të kemi akoma më shumë largime, sepse kemi një stand-by, ose më mirë të themi një bllokim total të prodhimeve, dhe e shohim një situatë që edhe për 2021 do të jetë shumë e vështirë që të dalim nga kjo krizë dhe nga ky bllokim i prodhimeve që ne bëjmë për vendet e Europës edhe të botës. Zoti Prençe, sipas Instatit kemi pikërisht këtu, juve keni eksportuar në periudhën janar-dhjetor të vitit të 2019, pra të 2 viteve më përpara, rreth 1 miliard, 960 milion euro. E kanë në shifra 118 miliard lek, 202 milion lek, por duke i kthyer me raportin e sotëm në euro, janë 960 milion euro. Pra, më shumë se 40%, gati gjysma e eksporteve të vendit tonë. Ne mbajmë mbi eksportet, zoti Prençe. Dhe për vitin e kaluar, sërish shifra të Instatit, pra të besueshme, sepse janë nga një institucion serioz, janë 832 milion euro, ose një humbje 128 milion euro. Cilat janë shkaqet? Këto të dhëna që Istat kanë nxjerrur, janë ato të dhëna që ne kishim parashikuar, dhe në shumë anketime që ne kemi bërë edhe me anëtarët tonë, dolën në pa, ose më mirë thanë certifikuan ato të dhëna që ne kishim, të dhëna alarmante që ne kishim deklaruar më shumë muaj më përpara. Faktori më kryesor, ajo çfarë ne kemi thënë më ndërkohë, është që mbi 64% është bllokuar prodhimi në ndërmarrjet tona. Pra, e konvertuar në 180, gati në 180 milion, sepse besoj që 128 që nuk është... Jo, është vetëm e eksporteve, po ka dhe shumë, ju keni prodhime, produkte që i nxjerrin në tregun e brendshëm. Kështu që ne mund të themi që janë... Regjia mund ta ndihmojë edhe me tabelën e dytë? Janë mbi 180 milion euro të humbura. Humbur total, si të humbje totale. Humbje totale. Që nuk rekuperohen dot. Që nuk rekuperohen dot. Brenda një viti, më pak se 10 muaj. Dhe kjo përkthehet në mungesë të vendeve të punës. Kjo përkthehet në, të themi, në prurje, në taksat dhe në buxhetin e shtetit. Dhe kjo përkthehet dhe akoma më e keqja në që po dalim jashtë sektorit ose në jashtë optikës për sa i takon edhe këtyre prodhimeve, duke parë që vendet fqinje kanë pasur mbështetjen e qeverisë, kanë mbështetjen e qeverisë. Dhe ky është rreziku akoma më i madh. Pra dalja nga tregu ballkanik. Po, ju thatë janë shumë humbje të forta dhe datë edhe arsyet pse kanë dalë. Ndërkohë, ju keni kërkuar disa herë, si shoqat,
me shumë këmbgulje, me shumë seriozitet do të thoja, që nga marsi, kur ra pandemia, i 2020-ës ndim ndaj strukturave të qeverisë, strukturave përgjegjëse dhe përkatëse të qeverisë. Për një vit gati të pamundur për ju, sepse ishte një vit kur nuk kishit kontrata, kontratat që kishit më shkuar më përpara, o ju ishin pezulluar për shkak të gjendjes, bllokimit total që patën mars-prill, ose një pjesë e tyre nuk përfunduan në kohë dhe ju kishit shumë stoqe. Pra kishit mall të prodhuar që e kishit bërë gati për ta eksportuar ose edhe për tregun vendës dhe ky mall nuk u shit. Ngeli stoki ishte humbje për ju. Ishte një pjesë atyre 180 milion eurove, apo jo, që juve përmendët, zoti Prençe. Por, le të flasim për ndihmën, se ju e kërkuat ndihmën me të fortë, me disa herë, keni dalë edhe në media. Çfarë ndihme keni marrë deri tani? Ndërkohë po shikojmë edhe 2 garancitë sovrane që janë dhënë biznesit. Atëherë ndihma e dhënë nga qeveria ka qenë shumë e limituar, mos themi edhe pothuajse inekzistente. Vetmja gjë që ka qenë ndihmes për ne, ka qenë garancia sovrane 1. Më falni, ja kemi dhe këtu. Po, që është aplikuar... Që kishte disa kushte që mund t'ju ndihmonin dhe ju kanë ndihmuar. Dhe na kanë ndihmuar, edhe mund të themi që përqindja më të lartë për garancinë sovrane 1 ka qenë pikërisht sektori jonë që ka aplikuar. Pra nga ato 6.4 miliard lekë që janë marrë, ose rreth 40% më falni të 81 milion eurove, e kanë marrë një pjesë e mirë e kompanive. Patjetër, por edhe këtu ka pasur një handicap, ashtu siç ka pasur në garancinë sovrane 2. Pra ka qenë analiza riskut. Duke qenë që shumë biznese kanë pasur mungesë likuditeti dhe që përkthehet në mos pagesa të sigurimeve ose të detyrimeve të tjera të gjeneruara nga bizneset. Janë penalizuar. Janë penalizuar dhe automatikisht nuk kanë pasur mundësinë e aplikimit për të përfituar nga garancitë. Në fakt, më falni, garancitë. dakord, me letra mund të jetë, si thuaç, e qenësishme kjo që thoni, por janë penalizuar për mendimin tim, ndoshta dhe tuajin pa të drejtë, sepse tek e fundit bilanci i tyre ekonomik i fundit të vitit 2019, vitit para pandemisë, ka qenë pozitiv, apo jo ka ndalë me fitim. Dhe për disa, si thuash, mos rakordime ose mos pagesa të 2 muajve të parë të vitit para sa të binte pandemia, pra të vitit të kaluar 2020-ës, këto biznese nuk arritën dot të kualifikoheshin. Aty do të dilja, ajo çfarë ne kemi kërkuar, është që të bëhet një analizë që këto biznese, problematikat të them në detyrimet që kanë ndaj shtetit e kanë pasur të mëparshme, apo ka ardhur shkak i pandemisë dhe krizës ekonomike. Dhe kjo duhet ishte një handicap që duhet të i kalohej dhe të analizohej nga ana e qeverisë përpara se të lançonin këto garanci që të përsërisë dhe nga përqindja shumë e ulët që është aplikuar, do thotë që shumë biznese kanë qenë të vetë përjashtuara nga kjo sistem. Vetëm për këtë që juve thatë. Patjetër. Një ndihmë tjetër që ishte pak a shumë e limituar, ishte dhe fakti i rimbursimit të shpenzimeve për respektimin e protokolleve anti-Covid, dhe aty është e limituar, sepse nuk ishin përfshirë të gjithë bizneset e sektorit tonë që kishin më shumë se 250 punëtor, ose kishin një faturim mbi 250 milion. Po nuk janë pak, janë një përqindje e mirë. Ishte një përqindje e lartë. Edhe në nivel të prodhimit tuaj përgjithshëm janë të konsiderueshëm. Dhe këto tonë ishte pa drejt përjashtimi, sepse kostot nuk është si i mban ose paguan vetëm ai që është i vogël, po një biznes që ka dhe 250, që ka dhe 400... 30-35.000 punojnë si kanë këta të mëdhejt. Patjetër. Dhe këta kanë nevojë sepse shpenzimet njësoj i bëjnë për punëtor. Dhe këto ishin 2 paketat të themi që në thojsa qeveria ka lançuar, por që nuk ka pasur efektin dhe nuk ka pasur domethënien e asaj që me të vërtet ka nevojë biznesi, ka nevojë sektori ekonomik. Ndërkohë, zoti Prençe, duke i lutur regjisë që të më ndihmojë dhe me grafikun e tretë, tabelën e tretë që kemi përgatitur, në dhjetor, si shoqat, ju keni dhënë për qeverinë dhe opinionin publik rezultatet e një ankete. Këtu, në fakt, është anketa të dhënat, ju e përmendët dhe 64% e atyre që punojnë me kapacitet shumë të ullët, e shtatorit, në mos gabojmë. Do me thonë, keni patur një pjesë të mirë të anësisë suaj mbi 100 fabrika që ju janë përgjigjur dhe ju keni përpunuar këto të dhënat. Të dhënat që duken shqetësuese, sepse të marrësh që vetëm më pak se 1/3 punon me kapacitet të plot deri në shtator, i bie që do shta edhe ata se kishin të sigurt pas shtatorit, 2-3 muaj më vonë mund të mos gjenin më punë. Kjo është gjendje reale tani? Gjendja reale është akoma më kritike. Edhe më keq se sa tregojnë shifrat e anketës së shtatorit. Sepse muaji janar është fillimi i një viti
që shumë vendet e botës kanë zgjatur lockdownin general në vendet e tyre dhe kjo detyrimisht përkthehet në mungesë të porosive që ne duhet kryenim në këtë periudhë. Se ju vareni shumë, më falni, vareni shumë prej porosive që vinë, sidomos nga vende si Italia, Greqia e me radhë. Patjetër, ne varemi atëherë, kjo është një pikë që ndoshta do ta shqyrtojmë edhe më vonë. Ju lutem. Patjetër që ne varemi shumë nga kërkesat ose më mirë themi nga ato çfarë klientët tanë na aty është tregu juaj, aty është çoni pjesën më të madhe të produktit. Por ajo çfarë ne shohim është që janar, shkurt dhe muajt në vazhdim janë të palehtësueshëm dhe janë me të vërtetë të frikshme rezultatet dhe bashkëbisedimi që ne kemi me anëtarët tonë, kur ato janë të detyruar të nxjerrin nga sistemi i punës të paktën një linjë të prodhimit të tyre, mos them edhe të mbyllen edhe fabrikat e tyre për këtë periudhë. Pra, me fjalë të tjera ju po thoni që humbët 20-22.000 punonjës nga momenti kur ra dhe lockdowni i parë, tani nga një lockdown i dytë, jo i joni, por i vendeve me cilët ju keni raportet thelbësore të biznesit, rrezikoni të humbisni ndoshta edhe 30.000, 40.000 punonjës të tjerë, sepse është shumë serioze kjo që po thoni. Pra, mund të jenë 2-3 linja prodhimi, njëra linjë për momentin shumica e supermarketeve që punojnë me kapacitete të reduktuara, ato 64 që mund të kenë shkuar dhe 70 dhe 75 tani, sepse evoluon shumë shpejt situata, zoti Prençe, ata mund të jenë detyruar të punojnë me një kapacitet edhe 9-50%. Janë, mos themi që ka dhe 1% akoma më tulët, por përsëris, atëherë ky është një trend që tashmë ka ngelur midis shinave dhe nuk ecën as para. Mos them që po hecën mbrapa. Pra një bllokim total. Mos rrëshqitje mbrapsh. Mos rrëshqitje mbrapsh dhe këtu duhet ndërhyrja e qeverisë. Ja mund të ndihmojë edhe me grafikun e 4. Ne kemi drejtuar letra të shumta, kemi bërë edhe një program ndërhyrje se si duhet qeveria të mbështesë sektorin, sidomos sektorin eksportues ku siç e thatë ju, ne zëri jonë është mbi 45% të eksporteve made in Albania, Shqipëria krenohet nga ato prodhimet tona. Dhe duke pasur dhe një farë interesi për të mos humbur vendet e punës, duke pasur dhe këtë krenari të Made in Albania, qeveria duhet të ndjejë të nevojshme të bëjë një ndërhyrje të miruar dhe të mirë organizuar për të pasur efektin e duhur. Pra, po thoni me fjalë tjera, zoti Prençe, që qeveria e ka të domosdoshme tashmë. Të domosdoshme që t'ju ndihmojë. Sepse po të mos ju ndihmojë tash i bie që me 10 mijëra punonjës të tjerë të dalin në mes të 4 rrugëve. Apo jo? Është nevojshme, atëherë vjen një moment, një periudhë në ekonominë e çdo vendi, vjen një periudhë që ka nevojë një ndërhyrje të qeverisë me stimuj, me likuiditet dhe me një politikë të themi të mirë organizuar ekonomike, siç e thashëm më përpara, është një trend që tashmë është ndaluar dhe po bën prapa ktheu, një ecje mbrapa dhe duhet me domos të ndalohet kjo mbrapa ktheu dhe të ecim përpara që të kemi mundësinë të bëhemi përsëris. Ne duhet kemi aftësinë, kemi eksperiencën, kemi vitet e njohurisë të këtyre sektorëve që ne mund dalim me prodhimet tona dhe mund të bëhemi ne agresiv të tregut të jashtëm të Europës. Pra ka dhe një shans brenda të gjithë të qameti që na rap, brenda kësaj krize. Mjafton të marrim një analizë të thjeshtë. Serbia ka bërë disa paketa të mirëfillta për sektorin fason. Ndërkohë, regjia mund të ndihmojë me grafikun e fundit të gjashtën për mbështetjen e vendeve të rajonit, po? Ka bërë një po stimulon ekonominë. Pikërisht, ja këtu kemi Serbia 5 miliardë 100 milion euro. Ose përkthyer në 11% të GDP-s të prodhimit kombëtar të saj. Dhe tashmë flasim, po flitet shumë për mini Schengenin ballkanik, por ne nuk mund të jemi kompetitiv në këtë mini Schengen, nëse nuk kemi mbështetjen e qeverisë që dhe ne të kemi të njëjtat armë, të njëjtat mundësi, të njëjtat aftësi për të përballuar kërkesat e tregut, por edhe për të qenë agresiv për të gjetur tregje të reja që ne nuk kanë hyrë asnjëherë. Do doja ndërkohë që regjia të ndihmonte edhe me grafikun e mëparshëm 5-ën, nëse është e mundur, sepse ju keni bërë një anketë të dytë. Dhe kësaj radhe e keni bërë një anketë çfarë ka nevojë urgjente. Çfarë ka nevojë urgjente antarët e shoqatës, pra këto 700 fabrika që është vërtet shtylla kurrizore e eksportit shqiptar. Edhe një mundësi, ju thoni, një mundësi që me një ndihmë jo të jashtëzakonshme të nivelit të miliarda eurove siç e ka Serbia apo në një vend tjetër, por në nivelit të asaj se çfarë humb, realisht çfarë humb buxheti i shtetit duke mos marr taksat, sigurime shoqërore të atyre 20.000 apo 30.000 vetëve që do jeni ndoshta të detyruar, nëse nuk ndihmojeni në muajt e ardhshëm
ti lëshoni sërish në mes të 4 rrugëve. Dhe juve keni bërë një, si thua në anketën e dytë, zoti Prençe, një detajim të atyre prej jush, pra fabrikave tuaja, që kanë nevojë, dhe shikohet që 1/5 kanë nevojë për të paktën 150.000 euro rinovim makinerish, rinovim të strukturës së prodhimit. Sepse ju thoni që aty ndoshta është edhe shansi, po t'i marrin këto para, po t'i marrin këto grante ose ndihma të tjera që çdo vend, edhe vendet shumë të ngjashme me ne në rajon, po ja jep industrive kryesore prodhuese dhe eksportuese të vendit të vet, atëherë edhe neve mund të rimarrim njerëz në punë, neve mund të rishtojmë prodhimin për eksport, në mos gabojmë. Patjetër, atëherë ajo çfarë Proeksport Albania ka kërkuar dhe don të japi edhe ajo të thot fjalën e saj duke u bazuar në anketimet dhe është thjesht një transmetues i zërit të antarëve të saj. Në shifra konkrete, e kanë thonë ata kanë folur, ata janë shprehur. Patjetër, është pikërisht kjo që ne kemi folur me shifra konkrete, me shifra reale, dhe po të marrim një analizë të thjeshtë në këto vite, çfarë do lloj ndërhyrje që ka bërë qeveria, sikur dhe një minimum me 30 milion euro, rikthimi mbrapsht për qeverinë ka qenë në rreth 100-120 milion euro rishtim të faturimeve që kanë pasur sektorin. Gati 4 fishin e asaj që ka dhënë. Dhe nuk kemi llogaritur të ky fitim që themi riprurje në tregun në ekonominë shqiptare, nuk kemi llogaritur përthithjen që ka pasur ky sistem, ky sektor për punësimet e reja. Atëherë ne tashmë jemi përballë një dileme shumë të madhe. Kemi shtimin e kostove të fabrikave tona, që do të thotë është nga 1 janar ka hyrë paga re minimale me 30.000 lekë. Kemi kostot e tjera që janë shtuar me kalimin e kohës, që është trajtimi mbetjeve teknologjike që kanë këto biznese dhe shumë e shumë taksat të tjera. Dhe ka arritur në një pikë që kjo makinë nuk ecën dot më përpara. Pra duhet një modernizim, një modifikim i impianteve prodhuese tonat për të arritur për të shtuar cilësinë, për shtuar kapacitetin prodhues që përkthehet në mundësinë pastaj të biznesit të ketë mundësinë të paguajë këto detyrime të gjeneruara nga puna e saj dhe që të ketë mundësinë dhe rifutjen në sistem dhe rithithjen në sistem të punojësve të ri. Zotëri, ne kemi bërë kemi çuar tashmë në Ministritë Përkatëse një plan në projekt Mirëfill, ku kemi bërë një shpjegim shumë të thjeshtë. Zotëri, ne po kërkojmë për sistemin ton, sektorin prodhues të veshjeve dhe të këpucëve. Një llogaritje thjesht në rreth 52 milion euro. Aq për llogaritje, jo më shumë. Kaq kërkoni ju që jo vetëm t'i rimeni ata 22.000 punojës që keni qenë të detyruar t'i largoni gjatë momenteve më të vështira të pandemisë, por edhe të shtoni prodhimin, të shtoni edhe punojës të ri. Aty do e dile. Atëherë, kjo shumë përkthehet në paktën në një afat kohor, në një listë që ne kemi bërë në 2-3 vjet, përkthehet në 54 përveç rimarrjes në punë të këtyre, në 54 të paktën 54.000 punojës të rinj që rifuten në sistemin e punës. Mund të marrë një shembull shumë të thjeshtë. Serbia. Zotëri, Serbia para 3 vitesh ka bërë një ndërhyrje shumë të mirë qeveria serbe dhe ato nga 700 milion euro që bënin faturim dhe në rreth 45% të eksporteve të atij vendi, sot që ne flasim bashkë me këto ndërhyrje të miruara nga qeveria serbe, ato arrin në targetuara, arrin në 82% të eksporteve të Serbisë, në rreth mbi 1 bilion euro faturime. Pra, mjafton ne të marrim, nuk kemi çfarë të shpikim. Merrni zotëri shembujt e vendeve të tjera. Duam të jemi kompetitiv, duam që kjo ekonomi të forcohet, duam që kjo nuk ka nevojë të bëjmë shpike. Mjafton të marrim për bazë ato çfarë vendet e tjera kanë bërë, për mos të ngelur mbrapa, ose mos të themi më mirë që kjo me këtë fazë që po vazhdohet dhe me këtë periudhë që jemi, nëse nuk ka një ndërhyrje, shumë shpejt ky sektor do shuhet gradualisht. Pra titulli që ndroni plot, edhe sipas shqetësimit tuaj, sos, vërtet sos për këtë industri që është numër 1 i vendit për eksport dhe për punësim. Patjetër, dhe punësimi është më kryesorja. Dhe përsëris, ne nuk jemi kundra çfarë do lloj ndërhyrje për shtim të takseve ose për çfarë do lloj mendimi që ka ministria dhe qeveria, por çfarë do lloj ndërhyrje duhet në radhë të parë një konsensus nga bizneset, pra një tavolinë rrumullakët, por nga ana tjetër duhet edhe një të themi një mundësi lehtësimi nga krau tjetër që të kenë bizneset mundësi të përballojnë. Ne jemi në fund jemi të gjithë një familje. Të gjithë duhet bëjnë detyrën e tyre, si bizneset, si qeveria, si punëmarrësit, si punëdhënësit, të gjithë. Por nuk mund bëhet me monolog, bëhet me bashkë bisedim dhe bashkë rendim të punës.
Ne këtë kërkojmë, nuk kërkojmë asgjë më shumë. Nuk kërkojmë as lekë të na hidhen me helikoptera, nuk kërkojmë as një gjë që nuk është bërë në vendet e tjera. Doni pak që ta riktheni ndoshta 2 fish, 3 fish. Po patjetër është automatikisht është një përllogëritje, një analizë e bërë nga ekonomistë të mirëfillt dhe nga shembujt si Serbia, që çdo lloj likuiditeti ose mbështetje nga ana e qeverisë është e përkthyer në vend të pune, në shtim të eksporteve, në shtim të faturimit që qeveria e merr në shumë mënyra në taksime, pra ka vetëm një benefit, asnjë gjë më tepër. Pra përfitojnë të dyja palët. Juve që Janë 3 ndihmoni, palët. shtoni fuqinë punëtore dhe 3 palë, dhe prodhimin dhe eksportet, qeveria se merr më shumë të ardhura nga taksat që vjel, dhe ne, punojësit, qytetarët e thjeshtë, sepse krijojnë vende më shumë të reja pune. Kjo është, dhe pikërisht kjo është politika që ne duam të ndjekim, bashkëbisedimi, bashkëndimi punës, dhe shpresojmë përsëris edhe një herë në një reflektim, po që të jetë i shpejt dhe në momentin e dur, se tashmë jemi në një fatet limite, si ajo ilaçi që po su përdor në këtë periudhë nuk do ketë më efektet e duara dhe do jetë e panevojshme përdorimi i saj. Zoti Premçe, faleminderit që ishit me ne sot në Para e Pasurisë. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim në takimet e ardhshme.